Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Top Story. Pak ditë më parë, në vorbullin e shumë lajmeve të forta të javëve dhe të muajve të fundit, një tjetër zhvillim, në fakt tronditi opinionin publik. 4 komando të stërvitur mirë këtu dhe jashtë, pikërisht gjatë një stërvitje speciale në Mbreterinë e Bashkuar, pra në Angli, vendosen të mos kthehen. Dhe menjëherë lindën shumë pikpyetje. E para, nëse kjo ishte thjesht një akt i tyre personal, reflektim ndoshta një gjendje të përgjithshme në vend. Ishte një akt i nxitur, apo diçka nuk po shkon mirë me ushtrinë shqiptare. Për këtë do flasim sot, sigla. Katër komandot e forcave të armatosura shqiptare që dezertuan pas një kursi trajnimi në Mbreterinë e Bashkuar, ishin pjesë i një grupi prej 12 efektivësh të forcave komando shqiptare. Këto forca komando çdo vit i nënshtrohen kurseve të tilla trajnuese nga vendet partnere të aleancës së NATO-s. Burime për Top Channel kanë pohuar se 4 komandot, Ylber Tokri, Aleksandër Shkulaku, Klevis Lamkaj dhe Reni Ajazi, të cilët kishin vite që shërbenin në ushtri, janë larguar pa adresë pasi përfunduan dhe u certifikuan për kursin e trajnimit në këtë qendër trajnuese në Wales në Mbreterinë e Bashkuar. Nga dëshmitë e 8 efektive të tjerë komando që ndoqën të njëjtin kurs, bëhet e ditur se 4 komandot janë larguar pak para nisjes drejt Shqipërisë. Ata janë ndarë nga shokët e tjerë të grupit me pretekstin se do të shkonin për një kafe dhe nuk janë parë më. Pas kthimit në atë të kontingjentit, autoritetet e forcave të armatosura konstatuan mungesën e 4 komandove dhe mosparaqitjen e tyre në detyrë. Sipas rregullores, autoritetet ushtarake pritën 5 ditë dhe pas informacioneve që shkëmbyen edhe me autoritetet britanike që organizuan trajnimin, konfirmuan zhdukjen e 4 komandove shqiptar. Pas kësaj depozituan në Prokurorinë e Tiranës kallëzimin penal ndaj tyre. Në lidhje me këtë rast, Top Channel ka kontaktuar dhe zyrën e shtypit të NATO-s, e cila refuzoi të komentonte këtë ngjarje. Referuar kodit penal ushtarak, 4 komandot akuzohen për mosparaqitje të oficerëve apo nën-oficerëve në detyrë. Ky akuzë konsiderohet kundravajtje penale dhe parashikon dënime që varojnë nga gjob apo ulje grade deri në 1 vit burgim. Kjo mas dënimi dhe të fishohet nëse mosparaqitja në detyrë bëhet në gjendje lufte apo të jashtëzakonshme, çka nuk është rasti. Kjo është hera parë që pas futjes së Shqipërisë në NATO, që 4 efektiv të forcave të armatosura dezertojnë në këtë mënyrë pas trajnimeve me partnerë të aleancës. Zyrtarë pranë forcave të armatosura pohojnë për Top Channel se ky rast nuk ka asnjë ndikim në reputacionin e forcave tona të armatosura në NATO, pasi edhe efektiv të ushtrive të vendeve të tjera kanë bërë dezertime të tilla, të cilat cilësohen si veprime individuale dhe nuk cënojnë angazhimin e vendit në aleancë. Ndërkohë në repartet ushtarake në Shqipëri, ky fenomen është hasur edhe më parë, pasi gjatë 2 viteve të fundit në gjykatë janë gjykuar rreth 20 çështje për mosparaqitje të ushtarakëve në detyrë. Ushtarakët sidomos të forcave speciale apo të komando që janë të paktën pasaporta më e mirë e Shqipërisë jashtë. Po për të folur për këtë çështje, unë kam ftuar 4 personalitete nga fusha të njëjta dhe të ndryshme. E fillojmë me general Jeronim Bazo, shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura. Mirëmbrëma zoti Bazo, faleminderit që jeni me ne. Kolonel Dritan Demiraj, ish ministri i Brendshëm, ish komandant i trupave speciale në Afganistan. Mirëmbrëma kolonel, faleminderit që jeni me ne sonte. Dhe jo vetëm, dhe më gjerë. Arian Dyrmishi, specialist për çështjet e terrorizmit dhe të sigurisë, por njëkohësisht dhe pjesëtar në misionin civil në vitin 2002 par janë në Kabul së bashku me trupat tona atje. Si dhe kam ftuar kolegun tim Alfred Lela të Politico pikale dhe komentator këtu në Top Channel. Zoti Bazo, dezertor 4 komandot? Unë do thoja që është një spektër i gjerë i fjalës që përmbledh indisiplinimet në forcat armatosura. Nga ato më të voglat deri ke më të fundit që është dezertori. Pra, indisiplinimet oscilojnë, lëvizin, po në rastin konkret kemi të bëjmë me një akt të pastër të braktisjes detyrës dhe të braktisjes misionit pa e përfunduar atë që çka do të thotë. Unë do ta përkufizoja misionin nga nisja nga Shqipëria
kryerja e detyrës me sukses në lartësitë Kambrian, aty që quhet Kambrian Patrol, që për hir të vërtetës duhet saktësuar edhe thënë që e kryen me sukses, por dështuan në pjesën e fundit të misionit për të kthyer së bashku me ekipin atë dhe. Kështu që do ta konsideroja akt të pastër të braktisjes detyrës, por duke u nisur që misioni në fazën e fundit nuk është përmbyllur, pse jo edhe dezertim. Por nëse do të më lejoni ta elaboroj paksa, ajo që më shqetëson, edhe më shqetësoi këto ditë ishte një lloj nxitimi për ta heraldizuar disi, ose për ta bërë krye titull këtë ngjarje, e cila me gjithë rëndesën që ka, me gjithë shuplakën që na jep në përgjithësi të tërëve, taksapaguesve shqiptar, që dërguam një ekip për të na turpëruar, për të na nderuar dhe jo për të na turpëruar atje, në fund të ditës, duket sikur i jep një tendencë justifikuese. Kjo më shqetësoi ditët e fundit, duke ndjekur Jeronën edhe disa komente ose disa dalje në media. Një tendencë justifikuese, çka do të thotë që e ndron në thelb profesionin e ushtarakut, që është një vullnetar profesionist dhe jo një mercenar. Por gjithsesi unë me sa kuptova nga parashtresa që bët ju, do të kemi kohë. Patjetër, flasim sepse le të themi në 2-3 vitet e fundit ka pasur dhe akuza edhe më të rënda ndaj forcave të armatosura. Por ju vetëm për serim, ju thoni që ka një farë tendence për ta nxjerrë krye artikull. Ky nuk është lajm apo po fryhet dhe po përdoret politikisht sipas jush? Mendoj që duke hedhur këtë, duke baltosur disi, duke justifikuar aktin për shkak të kushteve të jetesës dhe problemeve tjera që nuk është se nuk ekzistojnë, tentohet drejt ngatrimit të procesit ose të përkufizimit të profesionit, i cili nuk është dhe nuk ka se si tjetë profesioni i mercenarit. Është i ushtarakut profesionist, që shërben me nder në uniformën e forcave të armatosura. Ose ju si përfundim gjeni vetëm përgjegjësitë e këtyre 4 ushtarakëve apo gjeni përgjegjësi edhe themi në të gjithë piramidën, në të gjithë skemën e funksionimit të unë do të rreshtohesha për një herë që është një përgjegjësi individuale e këtyre 4 ushtarakëve që duhet sqaruar që i përkasin pjesës fundore të piramidës së gradave, ishin ushtarë të rinj, me një 4 vjet, jo më shumë se 4 ose 5 vjet në shërbimin e forcave të armatosura, ende pa hyrë në hierarkinë e gradave, kuptohet me objektiva afat shkurtër, që dhe mund të çedonin edhe të josheshin nga një vend si Mbreteria e Bashkuar. Pra, çfarë bën ata? Zgjodhen të hedhin, nxjerrin, dalin nga uniforma, me gjithë përgjegjësitë dhe besimin që bart ajo, dhe të kthehen në emigrant të rëndom. Pra do të thoja që përgjegjësia është individuale personale, por patjetër që ka vend, dhe jam i sigurt që Ministria e Mbrojtjes dhe Shtabi i Përgjithshëm tani që flasim, ja duke bërë analizën e dur, duke shkuar thellë problemit për të nxjerrë ku çdohet në gjithë zinxhirin që nga rekrutimi deri në dalje, për të parë dhe një herë për t'ju adresuar rrënjësisht çështjeve të kushteve të jetesës ushtarakut, mbështetjen ekonomike e kështu me radhë. Demiraj. Spari në mënyrë kategorike refuzoj që të mbështes apo të hedh balt me forcat armatosura. Forcat armatosura një nga padyshim pjesa më shëndosh, më patriotike, që ka dhënë kontribute të jashtëzakonshme për vendin, jo këto vite, 27 vite, por në gjithë historinë e Shqipërisë. Por më duhet të them që në rast se duam të gjejmë shkaqet, të jemi të sinqert në këtë analizë, në këtë debat, padyshim që jemi të gjithë kundra veprimit që kryen 4 ushtarakët. Por ju si e cilësoni veprimin? Pra, jeni braktisje, dezertim? Pa diskutim që është një dezertim. është një veprim i turpshëm për disa ushtarak të njësie më speciale se normale. Pra është njësi elit, le të themi. Nuk është njësi elit, sepse në sensin tonë përgjithshëm, jo t'ju juaj në ushtarak. Janë çuna të ri, unë asnjë si njoh, kam qenë komandant i tyre, janë njerëz të ri dhe fatmirësisht gjatë kohës që kemi qenë nuk kemi pas raste të tilla. Nuk është as pak e denjë për një vend NATO që ndodh një veprim i tillë
kaq vite, masi ne për hir vërtetës kemi disa vite që po kontribojmë në aleancë, por jam kundra këtij veprimi, por duhet të analizojmë shkaqet dhe arsyet pse ndodhin këto gjëra. Nëse nuk analizojmë shkaqet dhe arsyet, atëherë nuk do themi të vërtetën. Nuk e di nëse jeni ndjeni zoti Balla, unë kam qenë prej shumë vitesh, edhe gjatë kohës që ishe në ushtri, edhe gjatë kohës që kam qenë jashtë, avokati forcave të armatosura, dhe gjatë gjithë kohës time kam pas guximin dhe korajon, paktën prej 15 vitesh, që të flas realisht për situatën, pagesat, kushtet në cilat punojnë ushtarakët. Ndryshe, edhe nga zotëria përballë që edhe pse ka pas përgjegjësinë, ka qenë drejtuesi më i lartë i forcave të armatosura, nuk është se ka folë ndonjëherë për forcat armatosura, por gjithmonë ka bërë avokatin që në forcat armatosura çdo gjë funksionon mirë. Kjo fillon që nga viti 2000, për të qenë i sinqert, forcat armatosura nga viti 91 deri më sot, asnjë qeveri, asnjë parti që ka qenë në drejtim të qeverive, nuk ka qenë pozitive ndaj ushtrisë. Dhe kjo nuk ka diskutim. Së dyti, përsa i përket rastit në fjalë, nuk kam dërmend të merrem me ushtarët, me individët, sepse gjykoj që problemi është më i thellë se sa kaq. Forcat armatosura janë pjesa e shoqërisë që rreth 12 vitet e fundit nuk ka marrë asnjë rritje page. Punojnë në kushte skandaloze. Kanë mangësi për trajtimin, për veshjen, për stervitjen, madje nga viti 2013 deri në vitin 2017, ne në mënyrë të vazhdueshme kemi bërë dhe shkrime, kemi dalë edhe në emisione, dinjiteti i ushtarakëve është në përkëmbur, në mënyrën më të madhe. Dhe kjo gjatë kohës që Ministria e Mbrojtjes drejtohej nga Kodheli dhe Zotëria përballë. Pse? Së pari, paketa ligjore që u inicua, siç ka thënë edhe Kodheli, është paketë që mu inicu nga ushtarakët vetë. Dhe paketë pa precedent në një vend NATO-s, ku një grup ushtarakësh mblidhen dhe heqin kompetencat e komandantit përgjithshëm, gjë të cilën në disa intervista presidenti Nishani e ka deklaruar, duke deformuar në mënyrë kritike balancet e pushtetit dhe zinxhirin komandues. Dhe zotëria përballë, asnjëherë gjatë kohës që ka qenë shef shtabi, nuk i ka raportuar komandantit përgjithshëm. Është e pa precedent në historinë e ushtrisë. Ktu fillon. Së dyti. Mos më ndërprej. Ndryshimet kritike dhe shpërdorime propagandistike të strukturave ushtarake janë marrë, për shembull, brigada logjistike, brigada e mbrojtjes rajonale. Pa lejen e komandit përgjithshëm është marrë, është dhënë. Ose këto janë gjithë problemet që do dalim atje. Ku është problemi? Nuk ka pas asnjë rritje rrogash. Nuk ka pas, janë heq misionet ushtarake. Sigur tani u vendos rritje 10% e pagave. Janë heq misionet, nuk është vendosur asgjë. Janë heq misionet. Rritja normale që marrin gjithë administrata. Nuk ka një rritje të posaçme. Nuk kanë asnjë rritje. Mos rritje të posaçme, ti japësh një hop. Kjo është një vërtet që ka gati 12 vjet, do thoja që nuk ka pësuar një rritje hop cilësor që të rritje speciale vetëm forcat armatosura. Pronat e ushtrisë janë dhënë pa miratimin e komandantit përgjithshëm. Dhe ligji në ushtri nuk e ka bërë zotëria, e ka bërë sekretari i përgjithshëm. Dhe ky është përgjegjës që ka leju sekretarin e përgjithshëm të bëjë emrime, të bëjë gradime, të bëjë çdo gjë. Dhe kjo është përgjegjësia drejt për drejt. Po e thoni gjithë ai është i shefit shtabit. Jo, ka përgjegjësi. Shefi i shtabit nuk është njeri, ish shefi i shtabit nuk është njeri i korruptuar dhe në mënyrën më absolute jam njeri i moralshëm, por ajo që po them unë është që gjatë gjithë periudhës të leadershipit 3 vjeçar ka përgjegjësi për gjithë të situatë, nëse ka një njeri që është përgjegjës, është Kodheli, ish kolegja Kodheli, dhe zotëria në fjalë. Dakor, po ju vetë thatë që të gjitha qeverit nuk kanë sjellë shumë. Bazo thotë që nuk ka 12 vjet, 13 vjet që s'bëhet në rritja e rrogave. momentin që zotëria ka marrë drejtimin e shtabit përgjithshëm në sukseset e tij. Dikush janë në sukseset e tij se ky bën edhe urime perverse, turon pensionet, ky zotëria. Kur i heq njerëzit në shkelje të ligjit, dele gënjen atje nëpër deklarata shtypi, dhe thotë ky ka ikë kaq herë pa leje, ndërkohë që 736 veta nga ushtria kishin ikë pa leje. Dhe për këtë
Tani ju referoni rastit Dhe tuaj. për këtë duhet të vizor, se këto janë gjitha, janë heq komandantët më të mirë të ushtrisë. Se më pyete pse dezertojnë ushtarët. Janë heq komandantët më të mirë të ushtrisë. Janë heq njerëzit më me eksperiencë. Janë heq njerëzit më me dinjitet. Njerëzit e shkollum, njerëzit cilët kanë sakrifikuar jetën. Dhe ky zotëria është përdor. Zoti Sokol, tash i Tani- Jo, po s'mund ta vazhdojmë prap xhiron kështu. Sepse Cila është e vërtetë? Thuaj njëra nga këto që ne është po e vërtetë. flasim për rastin në fjalë. Thuaj cila njëra nga këto nuk është e vërtetë. Po ne nuk kemi ardhur për të bërë Kërko falje që ke dalë ke gënjy. Kërko falje. Kam dalë ka gënyu për ty që ke dalë jashtë shtetit. Shiko, tash më vjen keq zoti Balla, po tash Mirë që mos ta them personale, sepse nuk personale. Është shkaktare që ka përgjegjësi. Edhe teoretikisht nëse ju keni drejt, në momentin që përmendi në rastin tuaj, domethënë edhe në sytë e njerëzve duket sikur jeni subjektiv. Jo në rastin Kështu që unë ju njoh ju dhe unë ju njoh ka heq njerëzit më të mirë në Ushtria. Të ngrihemi për te rastit. Ka shku ka hap ka punon në helikopterësh për korrupsion. Unë besoj që Po ju sapo thatë se s'është korruptuar. Jo ky, ai tjetri që ka qenë sekretari për jo ky. Besoj që edhe të pranishmit këtu e kuptojnë, besoj që ata që na ndjekin kërko falje, se ke gënjur. Dalim nga tema dhe kthehemi Kërko një falje çështje publike, ke personale. dalë në televizor ke gënjur. Kërko falje publike. Edhe habitem si ke kurajo dhe vjen këtu përballë me, si të vjezor. Dritan. Të lutem. Të qëndrojmë serioze emisionet për cilën jemi mbledhur. Nuk jetim, ose unë jam serios. Unë kam treguar atë që nuk jam Po serios. këtu nuk jemi mbledhur për të diskutuar karrierën, ecurin, problematikën, të drejtën ose të pa drejtën. Flasim për nëse ka për problematikë Ushtria. E fatit të Dritanit. Ne po flasim për përgjithësi. Qa jam dakord, Dritani tha mirë në fillimisht që ushtaraku sado që të largohet i dhëmb, është merak, shqetësohet për forcat armatosura. Ke qenë përgjegjës, më ke përgjithësi. Një herë në jetën tatës ke hap zërin, ke heq njerëzit më të mirë, ke shkatru ushtrin. Patjetër, as i çik nuk kemi shkatru ushtrin. E ke shkatru ushtrin, ke shkatru sistemin. Ushtria që kur ka dalë nga viti 90 zoti Balla, ka një lakore ngjitse dhe nuk është fjala ç'a bëra unë dhe ç'a bëre ti. Edhe nuk doja lejoja vetes të diskutoja se si e gjetëm, ç'a probleme shpatëm 2013. Forcave armatosura. Ke përdor ushtrinë, ke kthy në komunale. Në ushtri pastrimi, e du të të viz zor, e të mash përgjithësi për këtë punë. Shikot, më lejo të të kujtoj... Nuk e që të më kujtoj shasë zotin. Po të kujtoj edhe zotit Balla dhe teleshikuzve, që forcat armatosura veprojnë bas ligjit dhe kanë një mision me 3 shtylla. Shtyllën e parë klasike të mbrojtjes sovranitetit 3-dimensional të Republikës Shqipërisë, Ajri, toga dhe deti, po. Në këtë kuadër, duke i bërë shërbimin NATO-s ja bëjnë edhe shtyllës partë misionit, dhe shtylla e tretë e misionit është shërbimi dhe ofrimi i ndihmës ndaj komunitetit dhe qytetarëve popullatës shqiptare në rast nevoje. Këto janë çështje që oscilojnë dhe në një situatë si kjo e jona është nder, detyrë dhe përgjegjësi të bësh edhe shërbim ndaj komunitetit brenda rregullave, gjithmonë, s'diskutohet. Kështu që diskutimet që hodhëm tani këtu dalin komplet nga tema dhe besoj që dhe duhet ndjesh përgjegjësi. Dhe duhet ndjesh përgjegjësi. Patjetër që unë ndjej përgjegjës për çdo hap. Ndjesh përgjegjësi, se ke bërë vetëm gabime, s'ke bërë as si punë të mirë. Gjatë gjithë karrierës tate, as si punë të mirë s'ke bërë. Shikotesh. Të vitur. Ne nuk jemi kthyer këtu, zoti Balla, kam frikë se ju Po, unë nuk e dolët nga... Jo, me të vërtetë po dilni ju dhe unë gjenem midis dy ushtarakësh të rangut shumë të lartë dhe do doja që ta... Ka përgjithësi. Patjetër, pra dalim... Shiko, e mori ushtrinë në 2013 në zotëria, më lejo të them diçka. Po të lejoj, patjetër. Forcat speciale të ushtrisë shqiptare u ngritën me mbështetjen e forcave, me mbështetjen e qeverisë amerikane. Po kështu dhe shërbimi informativ kombëtar. U krijën 2 njësi niche, si quhen niche capabilities, të cilat filluan të japin për Shqipërinë shumë rezultate fantastike. Ju e dini, forcat speciale u kthyn kryefjala. Zotëria sa ka marrë ministrinë, sa ka marrë drejtimin e shtabit përgjithshëm, i shkatroi komplet. Caktoi një komandant pjanec, që rrinte vetëm rrugëve duke pirë aki. Nuk du të përmend për etike emra se nuk më shkon. Janë kolegët e mi. Së dyti, mos më dëpri. Së dyti, asnjë investim, largun forcat speciale nga lufta. Pra i hoqën Shqipërisë, qeverisë,
shqiptare ato kontributet të jashtëzakonshme. Aty nga lufta tjetë e vetë, aty na marrin dhe na heqin me komandi, duhemi apo si duhemi apo jo. Dhe kjo bëri që të uleshit ndjeshëm kontributet në mënyrë sasiore dhe cilësore. Filloi një luftë kundra njerëzve, të cilët Po çile ka kjo me rastin e katër komandove? Më të shpjegoj, cila si e mendon ti, cila është lidhja e kësaj me atë? Mbi 70% e njerëzve të forcave speciale dhe komando kanë ikë nga puna sepse u hoq misioni. Ishte i vetmi arsye sepse rroga e forcave speciale disa është 35.000 lekë të vjetra në muaj, e elitës së kombit shqiptar, që sakrifikojnë në atë luftë dhe këto i përdorin vetëm për të bërë një fotografi ose për të marrë gradat e veta. E mbaj mund zotrin, kur i ishte kolonel, që ishte barabar me mu, thoshte vlerësoj jashtë mase kontributin e këtyre të atia dhe me emra. Kur erdhi vetë, nuk bëri asnjë investim, shkatroi gjithë strukturën e forcave speciale, sepse nuk është faji i Kodhelit, për his vërtetës. Faji është ushtarakëve. Kodheli Gjaçka, e cila e ka filluar shumë mbar, për his vërtetës punën, do të gjejnë ushtarakët. Shefi i shtabit është autoriteti më i lartë i komandim kontrollit. Dhe kjo është arsyeja që shumica e njerëzve kanë ikë nga njësitë, edhe speciale dhe komando, sepse nuk kanë asnjë të ardhme. Janë graduar 160 majora para 2 muajve. 3 muajve. Dakor më Dritan. Të gjithë për kontribute partijake, për të marrë vota Kodheli. Shkuan në një stërvitje elitare. Po kjo është arsyeja, rrogat, heqja e njerëzve më të mirë, motivimi. Të marrësh pjesë në një stërvitje elitare, nuk është investim. Generalin Çaka Borku ka shkuar në Afganistan, vend që ti thoj njerëzve sukses edhe mbarësi për detyrën, i ka thënë, i thot, keni pagu lekë, thot Kodheli, kjo qesh. Fërkondur, dhe sa kthehet, Andi Bigji largohet nga njësia. Është larguar bi. Mos ju kthehem dhe unë, zoti Demiraj, sepse unë ju them që edhe ne si media kemi marrë, nuk kemi mundur kur të verifikojmë, kemi marrë rregullisht emaile me për vite të tëra me radhë, mbaj mend edhe para vitit 2009, që thonin që ka gjithmonë pagesa, paguajmë para për të marrë vende, paguajmë gjysmën e rrogës. Është e vërtet? Është e vërtet. Po pra, ka ndodhur, ka pas raste. Është shtup i madh. Domethënë, unë kam marrë me 10 emaile nga ushtarak që merrin pjesë misione dhe thonin që ne shkojmë këto misione, po që të shkojmë atje, ne duhet paguajmë 50% rrogës. Dhe me thënë vërtetën, unë sapo jam kthyer sot nga Afganistani dhe është turp shumë i madh nëse atyre njerëzve u merren para. Sepse është krim. Ajo punë, ajo është punë që ata bëjnë, nuk është një punë e zakonshme, por është një profesion shumë i rrezikshëm dhe shumë i nderuar. Kjo është totalisht e papranueshme, nuk diskutohet që edhe këto fenomene kanë qenë, edhe jemi ndeshur dhe këtu diskutohet që kishin marrë madje një përmas të tillë sa mund ta ndaj me ju dhe publikun që në rastin kur mora detyrën, bashkë me udhëheqjen e lartë, dhe partnerët kishin arritur në një fazë gati pa besueshmërie. Po tashti dhe mund ta diskutojmë. Po gjithsesi, ndaj udhëheqjes, ndaj mënyrës se si po funksiononin gjërat, pikërisht edhe nga fluksi i këtyre indicjeve që ju thatë, që ishte vështirë ti... Indicia se vështirë ti... është vështirë ti verifikosh, por gjithsesi ato lënë gjurmë dhe rënojnë zinxhirin e komandimit, rënojnë besueshmërinë, dhe kjo ka qenë lufta ime nga fillimi deri në fund. Edhe në kohën tatë ka ndodhur. Edhe në kohën tatë ka ndodhur. Tani një sekond. Edhe në kohën tatë ka ndodhur, po jo nga ty. Një sekond. Ti e ke lejuar. Tashi shikon, kam frikë se e degraduam disi. Jo, se kemi degraduar fare. Dhe kjo ka qenë lufta dhe flamurit të cilën mendoj që ja kemi dalë mirë. Dhe përsa i takon edhe forcave speciale, sot janë po ato forca speciale për cilat jemi krenar. 70% janë larguar. Tashti po bëhen gati... 3 kompani janë pa kompletuar. S'ke investuar si lek. Unë të, shiko. Po tregot vërtetën, ose ty nuk e di, s'kam një ori. Unë s'ju drejtova juve. Dhe tashti... Tregot vërtetën. Po unë fare, unë s'denjë fare s'ka ma përti. Së shpejti forcat speciale po shkojnë në mision sërish. Kriju sërish punësia, dhe kjo është prap një shenjë besimit dhe punës mirë të në Afganistan. Besoj që ju e ndatë këtë informacion. Duhet jenë 12 apo 13 12 një grup. Është gjithsesi një kontribut i mirë dhe ndërkohë këto vitet e fundit. Po mirë, pra kjo nuk është pozitive për shumë? Ka 3 vjet në kohën e tij s'ka qenë as i forcë speciale në mision. Po këtë është përgjegjes. Po këtë e kemi ndorë ne apo na e shkojnë partnerë? Sigurisht që ne e kemi ndorë, se pas kërkesave tona. Ma e ta mbaroj. Misioni atje, ashtu siç vajtëm
për të kontribuar dhe për të ndihmuar aleatët dhe partnerin strategjik. Po ashtu, ai mision mbaroi dhe u kthyem këtu duke eksploruar mundësitë për t'i dërguar sërish. Dhe u deshën gjithë kjo kohë pa ja arritëm sot. Dhe kjo është shenjë besueshmërie, dashur mik. Arian, po. Besueshmëria ka qenë gjithmonë. Kemi gjithë këto vite që ne kemi prezencë të shtuar, si asnjëherë më parë, jemi me forcën e prezencën e përparuar të NATO-s në vendet balltike, kashi palës tret. Jemi me prezencë të shtuar në Afganistan, tani që flasim. Jemi po kështu në Mali. Në prezencë të shtuar në raport me 2013, ke më shumë mision? Ke më shumë persona në mision? Në raport me 2013? Kemi më shumë cilësi, shiko pra. Kemi më shumë cilësi, kemi cilësi të shpërndarë në të gjitha forcat. Cilësia e në forca speciale, forca speciale në atje. Jo ato që ruajnë Bazo. Nuk ka asnjë forca speciale. Kemi forcat tona në det tani që flasim. Edhe kjo është një arritje. E gjeo. Po. Diversifikimi është i rëndësishëm. Kontributet janë 3 herë më pak. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet, duhet të tregoj të vërtetën. Nuk e masim dot, nuk matet thjesht me njerëz, Dritan, nuk matet me njerëz, me numër njerëz. 600, sigurisht që nuk matet me njerëz. Matet edhe me cilësi. Edhe kjo cilësia 12 që dërgojmë është cilësi. Që dërgojmë nuk e ke dërguar. Ato që i ke bërë gjatë kohës i ke qenë ti. Po nuk dërgojmë personalisht njerëzit, o Dritan, dërgojmë. E gjeta Ushtrinë në vendin e 5, e ke çuar në vendin e fundit dhe ke përgjegjësi. Në vendin e 5 kujt? Në vendin e 5 me kontribute deri në 2013. Po si matet? Jo është e matur, e ke. Shko lexoj, mos qesh. Arian, ta kalojmë debatin. Ta kalojmë debatin tek ju. Lepi hapësirë dhe tjerëve se mund të jenë fajtorë që nuk i ashtu. Ju vetë keni qenë prezent edhe në misionet tona që në vitin 2002 dhe më sot. Sigurisht, të paktën derisa ndodhi kjo gjëja e 4 komandove, të gjithë ne kishim dhe unë vazhdoj ta ruaj, në fakt, për te 4 komandove, temi respektin për forcat e armatosura, se mos harrojmë që në vitin 2017 bëjmë 20 vjet nga rënimi i shtetit dhe rënimi i shtetit shqiptar në 1997 nisi dhe temi dhe përfundoi sigurisht me Ushtrinë. Dhe Ushtria shqiptare mendoj që ka bërë hapa galopante pozitive para në këto 2 tegata, ndoshta më shumë se sa pjesët e tjera të shtetit. Futa një krahasim, Dritan. E futa metodën krahasuese. Më shumë se sa të paktën ne ato perceptojmë, kur shkojmë në misionet ku ata janë në Irak apo në Afganistan, sigurisht ti shikon që ata janë ecën barabart me tjerët, kanë njëjtat funksione. Jam i sigurt. Kolonelët tanë japin shumë herë më mirë. Kjo është e padiskutueshme. Megjithatë me cilin nga 2 vizionet je më afër me ato që u shprehën këtu? Unë mendoj në fakt që problemet që ne po dallojmë kanë të bëjnë në radhë parë me çështjen e një lloji morali të rënë në fakt në forcat armatosur. Faktikisht kur largohen 4 veta në grup dhe nuk kemi vetëm këto, kemi dhe ushtarak të tjerë të cilët kemi pilotin e helikopterit që u gjen domethënë të transportonte narkotik nga Maroku, kemi ish komando të cilët janë gjendur të përfshirë në akte kriminale, banditeske brenda vendit, po edhe vjedhjes bankave. Sigurisht, edhe ish ushtarak të cilët janë antarësuar, pastaj edhe janë bërë pjesë të grupeve terroriste etj, që do të thotë që ka problem për sa i përket Ky është një problem i ushtrisë apo është problem i shoqërisë? Se ta ndajmë përgjegjësi. Pra është i ushtrisë apo është i shoqërisë? Aty do vi. Në radhë parë ka të bëjë me Ushtrinë për aq kohë sa që Ushtria në të gjithë si thua trajektoren e transformimit saj nga ish ushtri popullore e cila ishte bazuar mbi sistemin e shërbimit të detyruar ushtarak, transformimin në një ushtri me rekrut profesionist, në vetvete është një ndryshim strukturor i cili nuk është se vendi jonë ishte i përgatitur për ta menaxhuar siç duhet që në kryeterës. Ishte një trend i përgjithshëm i cili ndodhte në vendet perëndimore, Amerikë, Britani kryesisht dhe pastaj zbriti dhe në drejtim të vendeve më të jugut, por që ka të bëjë shumë edhe me ekonominë dhe me mënyrën e shoqërisë se si të janë organizuar ato vende. Pra ne e morëm këtë lloj koncepti, edhe për arsye sepse po kishëm probleme në vitet 90 dhe fillim viteve 2000 që të rekrutonim. Pra shërbimi detyruar ushtarak ishte bërë një problem më vete, sepse nuk qëndronin rekrutët dhe u pasi një zgjidhje. Dhe ta themi nuk donte askush të bënte ushtrinë. Po nuk donte askush dhe u pasi një zgjidhje e mirë, por problemi është që të rekrutosh, të trajnosh dhe të mbash, që është një koncept
që në rastin tonë akoma nuk është bërë pjesë e doktrinës. Dy ushtarakët e din në kuptimin retention training edhe recruitment. Pra nuk ekziston që faktikisht rekrutim, trajnim, mbajtje janë një paketë. Pra ti kur rekruton dikë, rekruton me idenë që dhe a do ta mbaj dot. Që do të thotë që dhe testet e psikologjike dhe testet shoqërore që i bën, pra nuk bën. Këto rekrutimet nuk i nënshtrohen këtyre lloj koncepte. Dhe e dyta, për shembull, studime që bëjnë vende të ndryshme perëndimore që e ndjekin këtë në mënyrë të strukturuar, kanë dalluar për shembull që personat cilët rekrutohen për arsye më institucionale kanë gjasa se qëndrojnë më lart, sepse ata e kanë problemin tek rëja e dytë, pra tek qëndrimi. Ka te karriera, tek pjesa e qëndrimit, sepse nga momenti që Ushtria, të dy ushtarakët përmendën fjalën investim. Pra, presupozohet që kur rekrutohet një ushtarak, ai trajnohet, investohet mbi të dhe ai duhet që të qëndrojë në mënyrë të tillë që të merret investimi po themi mbrapsht. Dhe pjesa e mbajtjes pra është pjesa më e rëndësishme. Dhe kjo është dilemë në vetvete që në koncept, sepse nga momenti që ushtarakët fillojnë të trajnohen, ata mund të bëhen atraktiv dhe për tregun. Pra që në krye të herës modeli jo nuk është i ndërtuar i tillë. Pra, u ndërtua më shumë si një... Jo, modeli jo u prish mas 2013, modeli shumë Jo, nuk është ndërtuar i tillë që në... Jo, nuk ka qenë ndërtuar i tillë që në fillim që të jetë responsiv ndaj këtij lloji. Ka pas raste kanë ardhur me pranga, mos gaboj, vetëm s'po vjen mend emri. Datën, kur? Generali duhet ma kujtoj më mirë, po e di që ka së paku një rast kur dikush është kthy nga Amerika, mos gaboj me pranga në dorë. Ja, ta mbaroj. Dhe këtë për shembull unë e konstatoj për shembull edhe me pjesën që ka të bëjë në përgjithësi me formimin ushtarak. Pra po marr pjesën e dytë tash që ka të bëjë edukimi dhe trajnimi. Ne, domethënë, akoma nga shkolla e Bashkuar që ishte ushtarake, u mbyll në mes të viteve 90, Bazo e ka trajtuar sepse është marrë edhe akademikisht me këtë çështje. U rihap në formën e universitetit të mbrojtjes. Ka prish në 2013 në sistemin e arsimit. Po dua ta shtoj trajektorin se nuk është kaq. Është prish në 2013 me ka prish zotëria. Nuk ishte në një në 2013. Tash dhe vet koncepti i situashit trajnimit të ushtarakëve ka pasur probleme dhe këtë unë e vëre për shembull me ish ushtarakët që kanë ardhur nga shkollimet në vende të huaja. Shumë pak kanë qëndruar. Pra kanë mbaruar në Gjermani. Djalin e generalit që ka ikë pari. Kanë mbaruar në Gjermani, kanë mbaruar në Turqi. Ka marrë shkollën djalit i. Kanë mbaruar në Itali. Me taksat e Italisë. Kanë mbaruar. Është bërë doktor dhe më herë shkarku nga Ushtria punon civil. Po jo, po ky është fenomen, nuk është... Ka lidhje, se e ke qenë djalin për të shërbyer Ushtrisë, jo për t'i dhënë shkollën. Më lejo që ta diskutoj jashtë Jashtë debatit personal. Jashtë debatit personal. Dhe që do të thotë që edhe me oficerët, jo me ushtarët profesionistë, të cilët kanë një karrierë më të shkurtër, ndoshta 10 vjet maksimumi që mund të qëndrojnë, po dhe me oficerët, Ushtria jon ka pasur probleme që të krijojë atë që quhet mbajtje. Pra, mbajtja e ushtarakëve, ne kemi pasur problem. Para 13-s, mas 13-s, pra nuk është 13-a këtu guri kilometrik kaq i rëndësishëm. Jo, nuk është, se më kujtojnë edhe ngjarje të tjera, më kujtojnë dy ushtarakët që morën avionin, ikën barin 97, nëse edhe ai është pjesë e gjithë sjelljes mënyrës se ne sillemi me ushtarakët, se del një civil dhe jep urdhër. Po marrim ato që është në gjykata, se mu duket sarkastike dhe që nëse ka ndodhë, që më jep urdhër për gjyq mbi civilët dhe përgjigja është po ashtu e trisht e dy ushtarakëve që marrin avionin dhe ikin në Itali. Pra, tu gjithçka në raste të tilla nuk mund të që ka fajin njëra pala, po ka fajin pala tjetër. Tu jemi të gjithë fajin. Dhe Ushtria që nga momenti që ne themi është pjesa, si thua, thelbësore e një shoqërie që në një farë mënyrë reflekton pjesën më pak të prekshme. Ne në qoftë se të shohim që dhe Ushtria është e cënuar në këtë rast, e cënueshme, dhe zgjerojmë pak spektrin dhe shohim pak më gjerë në përgjithësi sektorin e sigurisë, që përmban brenda dhe policinë dhe shërbimet informative të tjerë. Shohim sot për shembull arrestruan te policë, kemi një përfshirje politike. Pra në përgjithësi ka një rënje morale. Në këtë kemi punonjës së shërbimeve sekrete që u jepshin informacione, ca janë zbuluar, po dhe tjerë që do të thotë që ka një problem në përgjithësi me institucionet e sigurisë në vendin tonë, të cilat sigurisht që reflektojnë edhe realitetin më përgjithshëm, ka një lloj cinizmi
moral të theksuar, ku palët ndikojnë shumë nga njëra tjetra, ai e bëri pse mos a bëj unë, e shohim këtë gjë pasaj që ka prekur gradualisht dhe prokurorinë dhe kemi tash një mision ndërkombëtar Kastile vetëm për të bërë vetimin atje, dhe sektori i sigurisë kur analizohen këto gjëra nuk është i ndashëm. Pra, polici ushtaraku apo oficeri i shërbimit sekret. Po për të ndëjtur tek rasti më i fundit, ka të bëjë pasaj edhe me probleme që lidhen shumë me paketën e shërbimeve. Pra pagesa është jashtëzakonisht e ulët, që të presësh që të shkoj një ushtar atje dhe pyet, mjafton që ata pyetën të nga 16 vende të paktën që marrin pjesë në shërbitje, dhe kur ata të tjerët i thonë unë marr $3.000, i thotë unë marr 250. Unë për shembull tani që isha mora vesh një australianë, për shembull paguajnë $18.000 në muaj. Ama mas ne jemi Australia nga ana tjetër, ë? Ata të shpenzojnë ndoshta më shumë, sigurisht. Ta vetëm një krahasim me këtë që thatë. Ne jemi vend i ri, e dini nga kemi dalë. Domethënë Ariani e shtroi mirë nga ana teorike dhe akademike problemin e mbajtjes, e retentionit, nuk është një problem që se njohim, po mos harrojmë që ne kemi 6 vjet që kemi kaluar në këtë sistem, maset pak të nxituar, pa e menduar mirë nga shërbimi i detyrueshëm ushtarak, kemi kaluar në shërbimi vullnetar që ka problemet e veta, do një pjekje dhe pjekuri në një nivel caktuar të shoqërisë, dhe nuk është problemi unë do të refuzoja të bëja bisedën në çështjen politike kur erdha unë, kur ike ti dhe kur hyrja e tjetri. Unë besoj që spektri politik duhet bashkohet ke forcat armatosur, e na dhem të gjithë dhe njësoj, është të tërve, është krenaria jonë në NATO, është gardi i funit që ruajnë, që besojnë taksa pagusit për kur ka një hall, për të mbështetur të këta. Okej. Kështu që... Ja se do vazhdojmë bisedën. Duhet patjetër shkojmë publicitet, Lela e han në raste të tilla, po me Lelën nuk prishin, rikthehemi pas pak.